Po kjo gjë e mirë. Zero. Hajde. Domethënë ti po shko ke i mirë aty ku duhet. 4 orë. E di jam apo jo? Jo, hajde këtej. Pen, se kam problem hiç. Me vërtet. Çfarë dush? Po mos. Çfarë s'ka një gjuhë vesh? Shiko, këto ditët e fundit reflektoni në më të... Mos bëni kështu si politikanët votoni, votoni, se jeni bo si... Si deputetët po i them zgjedhore emrat. nesër. Nesër kena ishte zgjedhore. Okej. S'ka mo. S'ka mo. Çfarë ide? E forta ka qenë se aty te 5G-ja, që rrishim neve, është kamera mu këtu lart. Aty janë bo shumë prime. Okej. Janë kap shumë prime aty. Po. As minin hiç që është ajo aty. Se unë shqipça kështu janë kamerat lart, thosha unë aty fiça unë. Kur ti jam prime me kamerën këtu lart. Po sa bukur do të. E, po ishin shumë, ishin super, super pozicionet e kamerave. di. Do më thënë, ti shifje një film, një teatr, një çfarë të duash, në të gjitha llojet e pozicioneve. Po e shifsha veten atje. thosha, Super u spektakël. dukam bukur. Po, ju pëlqen edhe ti shikon? Po tash, çfarë Ja, bëjmë? super. Sidomos ku ishin Super këtu jashtë. spektakël. Këtu jashtë me gjupa, me gjona, kështu se ka qenë po. Po shumë mirë që. Nuk shifja për shembull debatin çfarë është bë, shifja veten. Po mirë që nuk s'ka. E Jam kupton mirë, se okay, Doni, Varja. Çfarë do thush? Ë, çfarë ishte? Po ne vina do ta Nevina? Se është me lek këtu, telefoni. A do ulemi po të doni, a? Ulemi. Edhe ulemi. Grupe mirë se ti shkove me grupin e Selinës si gjithmonë. Po pra po ka nu Selinin tash. Se më ka thonë kështu, debatoj vetë. Ditët e fundit je besnik i- je besnik i madh Jam çik. i fillimit në i asaj që nis në fillim. E e kthe kështu si asta. ka. Jo, jo, unë e Do na thashë që ndash ta thoshin ata që të njihnin më para. Ti ulu këtu, ti këtu. A ka zot kjo shtëpia? Që palestër bashkë. Hajde tani. Duhet që palestër. Ua, na duhet. Jo, do na ndaj miri tani. Hajde miri na ndan çik ditën. Unë vetë me si po pres. Ndërsa e, po teze vetë ka thënë mu. Po pse nuk ka dalë babai vetë në foto kur ka fol me ty? Çfarë, po ashtu kërcat E sherrit, dyta, do pse nuk bësh ka pompa për me ato? Po gjithë këtë rëndësi që i kanë kriju, rëndësi, kur them rëndësi, se s'di as shqipen mirë. Ato gjana të rana që i kanë ofruar. Si mos më ardh? Vjen direkt më. Unë besoj dhe Albani, Pse është e rritur, është e fortë, strëguar e fortë. Nuk ka ardhur nana më për me e tërheq, po. Pse lan kaq vonë? Mos flasim pastaj për vendimin e fundit Po që pse i bën çon një gjërat, shive, shive, këtu tani, teatr. shive këto, pse i çon muhabete, domethënë, se si ka ardhë baba, vinte baba ta nxirrte. Jo, po flas pse i shkon se ku e Mateo, ka, si thua, për do të informacionin vite, që kam. do të vite palestra, do të vi me kërcënime, do të vi me fisin, do të Jo, vi me... jo, jo, se më Se si ke çu gjërat, domethënë, Shajti racën. si keni acaru gjërat në deri në këtë pikë? Jo, pra, po, ky s'mund është për bëj muhabet me te. Qo se Hajde ti se mund është për bëj muhabet me te, unë t'jap kokën. Unë t'jap kokën. Jo, më jo, bëj muhabet Po normal me që ju, gjithë. normal që ju e njihni këtë në për Top Channel ka herë. Ke keni tash disa herë që e Qenë shikoni. në panel me vjetën. Me thënë të drejtën, unë hera e parë që takohem me të, hera e parë që takohem me ty, hera e parë që takohem me të tërë. Po ndërpres, po hajde tani. Po se na hajde. Theksi jot po gjash Kuksian, Tropojan. Tropojan afër. Aty. Ngjitur. Mira, s'folën fare. Si çto për mua, unë ke më i mirë, ky një ashtu tha, kanë edhe për ty, po ti me thënë vërtetën, je njeriu më i cekt në debat. Hajde, hajde, si. Kaq, këtë nivel ka ky. Po, Këtë nivel ka. pse e Do e shpreh gjithmonë sa atë nivel ka. Katër deri këtu erdhët. Atë nivel ka. Qa po del bëm mirë? Se kam enge miq, e kam enge unë. Jam vjetë ndaj. Si më i madh i shtëpisë. Mateo, lutem. Po mbyllet derën se ftofen gocat edhe, ja. Ja, shef se s'ke edukati. S'ke edukati, ke mege vëmendja. Kush po na i ndan vendin? Se ke Ma mege miri respekt, Selinu jo. ku do ta ulësh. Tash i fundi Vendin tim unë e gjej vetë. Okej. Po, vetëm thash të organizoni ju, pastaj çfarë të provoj. Kuli. Patjetër. Jo, jo, miri që është grupi jot. Hajde ulemi. Elisa, unë sugjeroj të gjesh vendin Rogertit, se ne tjerët i gjejmë Me vetë. rast se Motër, ti Rogerti e s'mundesh gjen me vendin. gjet motër pa nimen e mirit. Mos kemi Rogerti e gjen vendin vet, Rogerti s'ka Kush nevojë ka ta nevojë orientoj për busull, e askush. gjen busull. Kush ka nevojë për busull? Në ndryshim nga era e fundit që kam Ja se i hapun, i hapun. I hapun, i hapun.